Një skemë qartë piramidale është ngritur brenda fondit të kredive BESA, ku Albana Imami, drejtoresh këtij fondi në Tiranë, Saug Devor, ishte protagonistja kryesore e kësaj veprimtarie kriminale. Në këtë skemë piramidale, Imami ka mundur të tërheqë rreth vetes emra të njohur si notar dhe gazetar, duke marrë atyre shuma të konsiderueshme lekësh me përqindje dhe duke premtuar se do t'u akthente. Mirpo kthimin e parave tek fatdigjint, Imami e bënte nëpërmjet krimit të kredive fiktive në Fondacionin BESA ku ajo punonte. Që për ditës së djeshme, 6 zonjët arrestuar në operacionin kredia me syre, drejtoresha e filialit të Fondacionit të kredive të vogla BESA, Albana Imami, do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Mes të arrestuarve që do të qëndrojnë në burg janë dhe oficerët e kredive, Bertina Kanani, Matilda Domi dhe Mihal Lanxhari, si dhe ndërmjetësuesja për gjetjen e personave për kredi fiktive, Orkida Driza. Ndërsa Esmeralda Vaso, 38 vjeç, oficere kredie, në një nga degët e filialit të fondacionit do të qëndrojnë në masën e sigurisë arrest shtëpie. Matilda Domi, oficere kredie në fondin BESA, është pyetur në prokurori dhe ka sqaruar skemën e vjedhjes. Sipas saj, për përfitimin e një kredie nga një klient pas sugjerimit nga drejtoresha funksiononte në këtë mënyrë. Klienti paraqitej normalisht në zyrë ku bëi intervista nga ana saj për të mësuar situatën e klientit, për të ardhurat që ai ka, kërkonte kolateralin në vërsi të shumës që klienti aplikonte dhe më pas në bazë të lëvërsimit nga ana saj hidhen në sistem dhe pritej aprovimin nga drejtoresha. Nëse aprovoi klienti nëpërmjet departamentit të financës, i kaloheshin lekët në llogarinë bankare të tij. Domi ka deklaruar në prokurori se nuk ka përfituar asnjë lek për hedhjen e dokumentave fiktiv në sistem pa qenë aplikanti. Sipas saj, nëse janë marrë lek, janë marrë vetëm nga drejtoresha Imami pasi kjo i sillte dokumentat për aplikim. Ajo kishte kuptuar se në varësi të shumës që klientët përfitonin kredin, ajo kishte edhe përfitimin e saj, ku ndaheshin nëpërmjet sekseri që siguronte klientin dhe drejtoreshës ku në një kredi për 5 milion lekë të vjetra, shumën për 1.7 milion lekë të vjetra e merrte klienti dhe pjesën tjetër e përfitonte drejtoresha dhe sekseri. Në shumën për 8 milion lekë të vjetra apo 9 milion, 3 milion lekë merrte klienti dhe pjesën tjetër përfitonte sekseri me drejtoreshën. Sipas Domit, Bertina Kananin e ka kolege pasi është oficere Kredijet e Tirana 4, por nuk është se ka ndonjë kontakt me këtë shtetase, por ka mësuar se dhe kjo shtetase në dhënien e një kredie në shumën 5 milion lekë të ri përfitonte një shumë prej 2 milion lekë të vjetra, të cilat i ndante me drejtoreshën dhe me sekserin që siguronte klientët. Ndërsa në shumën prej 10 milion lekë të vjetra, Domi tregon se kolegja e saj përfitonte 50% të shumës, të cilën më pas e ndante me sekserin dhe drejtoreshën. Me këta klient fiktiv nuk ka asnjë lloj lidhje dhe asnjë kontakt, por vetëm ka bërë pagesa në mënyrë që të mos dilte keq rezultati i fundit dhe këtu filloi marrje parave me përqindje. Në momentin që u transferua në Tirana 4, kohën nuk e mban mend. I njëjti fenomen vazhdoi edhe në atë degë. Ka punuar me të njëjtën punojse, Matildën, Esmeraldën dhe Blertinën, ku kjo e fundit u bë pjesë e stafit në datën 31 maj 2019 dhe deri në datën 13 gusht ajo i ka kthyer shumën prej 44.600 euro. Dhe ndërkohë brenda datës 5 shtator 2019 duhet pagunda vlerën 150.000 euro, e cila është gjovënje nga kushtetas. Me këta shtetas, atë e ka prezantuar bashkëshorti Matildës, shtetasi Deni Gjika. Shuma e marrë për vlerës 50.000 euro, shuma që është përdorur për pagesë të klientët te Tirana 1 dhe Tirana 4. Në muajin qershor, topo këtij viti, ajo ka marrë shumën për 50.000 euro, po nga shoku i Gjikës, shtetasi Wilson Biba, para të dhëna në dorë në zyrën e saj. Dhe këtë shumë për 50.000 euro ajo ka marrë për të mbyllur klientët te Tirana 4. Po kështu, lekët me përqindje i ka marrë në dy mënyra, me deklaratë notariale dhe me një deklaratë dore. Me deklaratë notariale u ka marrë këtyre shtetasve, Edlira Malja, shumën të cilën nuk e mban mend. Pjetër Gjini, shumën për 50.000 euro, me deklaratë dore ajo ka marrë këtyre shtetasve, Adriana Manopulli, shumën për 500.000 euro me interesa të ndryshme nga 3% deri në 7%. Bledia Galliu, shumën për 10.000 euro me interes 1.000 euro në dy javë. Mitat Culej, shumën për 3.000 euro me interes 500 euro në javë. Avdia Lia, shumën për 6.000 dollar. Eduard Norja, shumën për 15.000 euro. Fatmir Pasholari, shumën për 18.000 euro. Lorenz Konomi, 1.3 milion lek. Flora Pasho, shumën për 10.000 euro. Majlinda Demolari, shumën për 30.000 euro me interes 10% në muaj. Monika Agjilari, shumën për 15.000 euro pa interes. Luka Mbiemrin, nuk ja di shumën për 7.000 euro. Tani, Mbiemrin nuk ja dinte sekseri Matildës shumën për 130.000 euro ku interesat mujore të Tanit ja paguar nga Matilda me lekët e klientëve fiktiv. Kunatit të saj, Bledar Imami, shumën nuk e mban mend. Vëllait Albanës, shumën për 40.000 euro, nonës Albanës dhe babait, shumë të cilën nuk e mban mend. Artur Gjejt, shumën për 10.000 dollar. Iva Zerani, 500.000 lek. Armando Braka, shumën për 5.000 euro pa interes. Arta Janushaj, shumën për 55.000 euro me interes 4%. Arkenat Gripshi, shumën për 10.000 euro pa interes. Sabri Zela, shumën për 22.000 euro pa interes. Bashortit Adriani Mami, shumën të cilën nuk e mban mend. Kunatës së saj, Pranvera Skënderi, shumën për 25.000 euro pa interes. Edi, mbiemrin nuk e di personit, që e njeh dhe Blertina, shumën për 20.000 euro me interes 15%, përqindje të cilën e likuidonte Blertina me kredit fiktive. Në lidhje me këtë shuma, që ajo u ka marrë këtyre shtetasve ka qenë në periudhën e vitit 2016
deri në 13 gusht 2019, deklaron se të gjitha këto shuma janë marrë për mbylljen e kredive mujore tek Fondi Besa për të ruajtur rezultatet e degës Tirana 1 dhe Tirana 4 në kryeqytet. Matilda Domi dhe Blertina Kanani janë në dieni të lekëve të marra me përqindje, pasi këto janë persona të cilët kanë çuar lekët në pamundësi për t'i çuar ajo këtyre klientëve, ndërsa Esmeralda Vaso është vetëm në dieni të marrjes së lekëve me përqindje. Në momentin kur njëri nga këto persona të kredive fiktive kërkonte të merrte kredi personale, paraqitej tek njëra nga këto punojse të Fondacionit Besa dhe i vinte kushtin që kredinë donte të mbyllur. Në këto kushte, këto tre punojse mundoheshin të gjenin mënyrën më të shpejtë për të mbyllur, gjë që bënte të mundur të bëjë ose me kredi fiktive ose në marrjen e lekëve me përqindje. Javën e fundit të çdo muaji, të gjithë oficerët e kredisë të Tirana 4 nxirrin listën e klientëve të papaguar, qoftë këto fiktiva apo real, dhe u dërgonin me mail ose dorazi. Në këto kushte dhe mbi kërkesë pune, duhet të gjente para për të patur rezultate sa më të mira në degë. Kjo gjë bëj pasi në bazë të rezultatit të mirë të punës, merrin bonus mujor, si oficerët e kredive ashtu dhe drejtori i degës, siç ishte Albana në këtë rast.